Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Përmirësoni kujtesën tuaj dhe lironi arteriat me këto tre përbërës natyral, të cilët janë lehtësisht të gjetshëm. Nuk ka mënyrë më të mirë për të kujdesur për trupin dhe për të përmirësuar kujtesin tuaj se sa konsumimi ushqimeve natyrale. Për këtë arsye, ju sjellim këto kombinime natyrale që do ju ndihmojnë të mbani trupin tuaj në kushte optimale, të forconi trurin, funksionimin e zorrve dhe gjithashtu të ndihmoni të keni lëkurë më të qëndrueshme dhe më të shëndetshme. Kombinimi i parë, përbërësit. Një filxhan boronic, një banane, një lukë çaj vaj ulliri. Për ta përgatitur, rikombinoni të gjitha së bashku në një blender. Shtoni pak ujë dhe mjaltë për të ëmbëlsuar shijen. Kombinimi i dytë, përbërësit, 2 banane, 2 gota lëng portokalli të shtryllur. Një lukë gjethe mjaltë, gjysmë lukë gjethe me vanilje. Përzini të gjitha përbërësit në një blender dhe shtoni pak ujë që të mos jenë shumë e trash. Rezultatet ju befasojnë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë e tu.